Tashmë qendra shëndetësore Myslim Cami është pajisur me aparatur EKG, e cila do të shërbej për njësin administrative Shupenc edhe për banorët e njësis administrative Gjoric. Kjo fal një dhuratë të ofruar nga Andi Murra, lindur e rritur në Shupenc. Aparatura e dhuruar do t'ju jap mundësin pacientëve për monitorimin e ritmeve të zemrës, të oksigenit dhe të pacientëve me fibracion ventrikular, që kryen dhe elektroshop. Andi Murra në fjallën e ti tha se ndihemi lumtur që arrita të ndihmoj sa do pak banorët të kësaj zone. S'ka shumë vit eksperiencë, ta di se këtu, ne kena shkuar në Tiranë, shkolla private, në këshu shkollat private, edhe na kanë shkuar 8-9 herë. Imagino këtu nuk ka ndonë në erë kamat, nuk ka pas rastet e ka qenë, dhe mos ti e shumë që është kanë eksperiencë këtu. Jo, realisht më thonë meritër shumë atë e përë. Jemi rrit me s'ju që na keni eduku. Jemi rrit në të ambient. Gjdo fëmi është pasion me prindit, kështu që jemi rrit mes një... Zogmi e krenohmi me ju që u bënë, në adhuroni edhe të kontriboni për qendrën. Falenderoj shumë, po edhe ne jemi rrit mes një me edukatën e juaj edhe kështu që si arrëm kur si jemi rrit, kjo shumë e rëndësishme, mos arrëm kur se si jemi rrit, sa nevojë ka vendi jonë për kontribut gjithë secili nga pak, jo, kështu, unë jam shumë i vendishëm që duhet me kontribut gjatë gjithë kohës, sepse jemi rrit me vujtje, me hale, dhe me mirë është kur të rritëm i të pakën, mundohemi që të kalemi një situatë tjetër gjithë bashkë. Drejtori i një KVSH Bulqiz, Juli Damzi, falenderoi në emër të institucionit Andi Murrën për kontributin e dhënë dhe shpresojmë që kontributet të tilla të vinë edhe nga të tjerët. Përshëndetje në cilësinë e drejtorit të një KVSH Bulqiz, falenderoj nga zemra Andin për këtë dhuratë shumë të bukur që i bëri qendra shëndetësore Shupenc dhe shpresoj që dhuratat e tjera, domethënë nga gjithë, domethënë pjesëtarë të zonës së Shupencës të kenë mundësi sa do pak për kontributin e kësaj qendre. Falenderoj gjithë stafin, doktor Eshën, për një shërbim të mrekullueshëm që i bë gjithë komunitetit. Shpresoj që të tilla evente, domethënë do të ndjekim hap pas hapi për ta bërë këtë qendër model në gjithë qytetin e Bulqizës. Andit falenderoj për dëshirën. Ndërkohë falënderime pati edhe nga stafi mjekësor i kësaj qendre. Jam krenare për fëmijët, veçanërisht për Andin që ka kontribuar për qendrën tonë. E falenderojmë edhe jam shumë krenare. Falenderoj dhe shoqet e mia, e falenderoj gjithë stafin, veçanërisht doktoreshën e falenderoj. Bravo i qoftë për ndihmën që na jep në këtë qendër, pavarësisht se kemi urgjencën çdo kohë dhe kemi pas shumë nevojë dhe do kemi shumë nevojë. Ju jemi shumë mirënjohës. Bravo.